18 vjet më parë, gëzuar Kosovë 18 vjetorin e pavarësisë. Po ka qenë privilegj, nder, shans, ëndër, nuk e kisha menduar kurrë që unë mund të përfundoja në studiot e Sky News në Londër për të komentuar live në direkt shpalljen e pavarësisë Kosovës në parlament në Prishtinë atë ditë në 17 shkurt 2008. Përveç punës që bëja në një kompani lobimi britanike, kam qenë edhe përfaqësuesi i klubit mjaftit të Londrës. Pra ishte një klub që ne kishim krijuar me një pjesë të diasporës, le të themi, të nderuar të Londrës, njerëz që ishin të rinj profesionistë për të lobuar për interesat e Shqipërisë dhe të Kosovës pranë institucioneve britanike në Londër. Pra, quhej klubi i mjaftit, por nuk është se kishte politikën e mjaftit nga Tirana në atë kohë. Dhe në kuadër të mbulesës mediatike, një ditë më përpara, pra në 15-16 shkurt, ne kishim dërguar disa emaile në të gjitha mediat dhe mediumet mediatike britanike për t'i paraprirë mbulesës mediatike britanike të shpalljes pavarësisë Kosovës. Dhe në një farë mënyrë edhe për të qenë disa hapa para palës serbe, sepse edhe komuniteti serb në Londër bënte punën e vet. Dhe ne donim me patjetër që të kontrollonim narrativën britanike në favor të narrativës shqiptare të Prishtinës dhe të shpalljes pavarësisë. Marr një telefonat nga Sky News, ka qenë një nga producentët dhe më thotë zoti Gjoni, po përshëndetje thotë, në kuadër të mbulesës thotë në drek të shpalljes pavarësisë, kemi dëshirë t'ju ftojmë ju. Dëgjoj thash ne, unë se dërgova për veten emailin them. Dërgova për ne kishim një pjesë të analistëve që donim të aktivizonim. Dhe ai më thotë jo, kemi dëshirë t'ju marrim juve thotë, 10 minuta çerekore. Dhe ka qenë një moment i cili nuk e di ka markuar jetën time, jo vetëm angazhimin tim social mediatik, por edhe politik për të ardhmen, sepse unë atë vit vendosa që të kthehem në fund vitit në Shqipëri, bashkë me bashortën, edhe të filloj angazhimin tim në Shqipëri. Mos t'i kthehemi atij vendimi, sepse shumë gjëra kanë ndodhur që në 2008 e deri sot, por di vetëm të them këtë gjë, që krenaria ime atë ditë ka qenë sepse nga 10 minuta përfundova duke qëndruar 1 orë, me sa duket i ngjita ekipit të Sky News-it, për shkak se u ezaurua gjithë hapësira e shpalljes pavarësisë, dhe ndërkohë ishte edhe një analist serb që priste radhën për të hyrë live. Ambasada e Serbisë nisi një notë proteste ndaj Sky News, duke i akuzuar ata për një anshmëri ndaj narrativës shqiptare. Dhe në çdo orë në buletinin e lajmeve që jepeshin lajmet, ato headlines në Sky News, dilte edhe një pjesë e intervistës sime. Kështu ka qenë një krenari e një djaloshi që sapo kishte mbaruar masterin në Londër, shumë i chillter, shumë i sinqert, një moment privilegji dhe jam shumë i përulur ndaj asaj që ka ndodhur në të kaluarën. Dhe momenti tjetër më i bukur ka qenë kur më marrin nga Mitrovica në telefon dhe qytetarët Mitrovicës ndiqnin live shpalljen e pavarësisë në Sky News, në televizionet e bar kafeve të Mitrovicës, duke parë intervistën nga Londra. Tani, kur unë kam komentuar shpalljen e pavarësisë, mbaj mend që kam komentuar Hashim Thaçin, direkt nga foltoria e parlamentit të Kosovës. Ne mbritëm atje fal një kontributi të jashtëzakonshëm të një grupi djemsh dhe vajzash të guximshëm të Kosovës që formuan Ushtrinë Shërimtare të Kosovës, UÇK-n, fal maturisë pjekurisë politike të leadershipit të kësaj lëvizje që arriti të gjente një frekuencë komunikimi me Washingtonin, edhe me selit kryesore në Evropë, sidomos Londër, për të arritur për të mobilizuar një mbështetje ndërkombëtare perëndimore në favor të asaj që dëshiroi nga Kosova. Dgjoj, unë mbaj mend në 2005-2006 unë nuk do kisha imagjinuar kurrë që Kosova do të ishte e pavarur, sinqerisht. Imagjinoj dot. Për fjalë që në atë kohë ishte Milošević, ishte Jugoslavia, ne kufizoheshim me Jugosllavi. Pra nuk e imagjinonim, kështu që mendoj që fakti që u shpall pavarësia është simbol i një
përpjekje disa vjeçare të një grupi njerëzish me vizion për t'i dhënë Kosovës atë që duhej dhe që meritonte. Ky grup sot është në burg. Në gjykimin tim po mbahet peng nga një strukturë, nuk e quaj dot ndërkombëtare, në dukje ndërkombëtare, nga një strukturë e çuditshme, gjykata speciale për UÇK-n, dhe nuk e kuptoj se si kemi arritur, pra se si kjo pjekuri e 2006-7-ës deri në 2008-ën dhe sot në 2026-ën të mbrim në këtë lloj papjekurie politike të klasës politike mbar shqiptare. Pra, nisi me raportin e Dikmartit. Ne sot e dim se çfarë ishte Dikmarti, fatkeqësisht ka vdekur. Sepse po t'ishte gjallë, do duhet gjykohej këtu në Tiranë ose në Prishtinë për atë që ka bërë. Dua të ndalem pak tek Dikmarti pak më vonë dhe dua ta lidh me ish sekretarin përgjithshëm të Këshillit të Evropës, Thorbjørn Jagland, shokun e pedofilit Jeffrey Epstein, i cili sapo është futur nënë e tim nga Norvegjia dhe që un kam ca opinion që dua t'i ndaj më vonë, po do i përgjigjem pyetjes tuaj. Pra, avancoj me disa vite, nga ky moment filluan zërat ndërkombëtar për hapjen ose krijimin e një gjykate ose një strukture gjykuese për akuzat që ishin hedhur në raportin e Dikmartit, pra për trafikim organesh nga liderat e UÇK-s në territor shqiptar dhe të Kosovës. Mbaj mend që para hapjes kësaj gjykate ka pas një presion të jashtëzakonshëm perëndimor që autoritetet e Prishtinës, por edhe të Tiranës, të mos ngrinin shumë kokën dhe të pranonin votimin në parlament të kësaj strukture, le themi, sui generis, nuk ka strukturë të tillë, nuk krahasohet dot me gjykatën ndërkombëtare penale të Hagës për krimet e ish Jugosllavisë. Nuk ka një strukturë të tillë. Pra është strukturë lokale, gjykuese, me vendodhje në Hag, me prokuror të huaj dhe pas një lloj kontrolli nga Prishtina. Është e jashtëzakonshme si strukturë. Un kam shumë pikë pyetje për legitimitetin e kësaj strukture sot. Po i kam pas edhe atëherë. Mbaj mend që kam qenë këshilltar diplomatik i kryetarit të kuvendit. Rama ka qenë kryeminist. Hashim Thaçi ishte kryeminist. Ilir Meta ka qenë kryetar kuvendit. Ka qenë koalicioni socialist me LSI-n. Bëhet fjalë 2014-2015. Në të njëjtën kohë që ne kishim filluar tratativat për reformën drejtësi këtu, kishin filluar edhe presionet e Brukselit edhe të Washingtonit me qëllim që Kosova të miratonte ngritjen e kësaj strukture. Në atë kohë, ne mendonim që do ishte thjesht një strukturë për, le të themi, alibi. Me që u gjykuan disa lider të ish Jugosllavisë, hajde të tregojmë që po bëhet një, le të themi, gjykim edhe për atë që kishte ndodhur në Kosovë. Tentativa nuk ka qenë ideja nuk ka qenë për të gjykuar vetëm shqiptar. Pra ideja në fillim unë kam qenë në bisedime me aleatët tanë perëndimor. Ideja në fillim ka qenë të shohim çfarë ka ndodhur dhe është mirë, është transparencë, është një akt demokratik për të parë se çfarë ka ndodhur gjatë kësaj lufte dhe për të parë nëse ka pasur edhe ndonjë akt antidemokratik ose kriminal gjatë aktivitetit në Kosovë, jo vetëm për UÇK-n. Dhe mbaj mend që kemi pas një debat brendshëm në kabinet edhe me Metën atë kohë, sepse edhe Meta me shumë rezerva pranoi presionin ndërkombëtar që të mos bënte shumë zë si kryetar parlamenti për të dalë kundër idesë së ngritjes së kësaj gjykate. Mendje lehtësi, gabim shumë i madh nga Tirana, gabim shumë i madh, gabim i jashtëzakonshëm nga Prishtina. Mbaj mend në parlament një fjalim të Albin Kurtit, i cili në fundit s'ka asnjë lidhje me UÇK-n, i cili me Hashim Thaçin mbrapa i thot, unë nuk e votoj ngritjen e kësaj gjykate, por Thaçi e do sepse mendon që ai s'do shkojë vet atje.
Po mbajni mend çfarë do ndodh, tha Albini. Ju mund ta gjeni në arkivat tuaja dhe mund ta luani këtë fjalim, është fjalim shumë historik mendoj nga Albin Kurti. Mbajni mend çfarë do ndodh, thotë. Në të ardhmen, pas disa vitesh, gjithë narrativa mediatike botërore do merret me identifikimin e UÇK-s dhe të Kosovës, me krime lufte, me trafikim organesh, me tortura, me zhdukje njerëzish, dhe po ndodh fiks ajo që paralajmëroi Albini. Hashimi ka qenë në presion të jashtëzakonshëm ndërkombëtar dhe ndoshta ju krijua ideja që kjo do të ishte një strukturë e cila do të merrej me nivelin e ulët të le të themi të gjetjes së fakteve të asaj që kishte ndodhur gjatë luftës në Kosovë. Nuk mendoj kur besoj Hashimi nuk e ka menduar kur që gjykata do ndronte sjellje me kalimin e viteve, sepse gjykata nuk është më brenda mandatit të parë të saj. Nuk mendonte kur Hashimi që do merrej përbazë raporti i Dick Martit, një raport i ngritur me fakte të furnizuara nga serbët, nën tutelën e Thorbjørn Jagland, ish sekretari i përgjithshëm i Këshillit të Evropës, i cili sot ne dim që është një vegël ruse, shoku i pedofilit, një nga njerëzit më qesharak në politikën norvegjeze, por edhe ndërkombëtare të Këshillit të Evropës. Nuk mendoj kur që kjo gjykatë që do ngrihej atëherë do të arrinte këtu dhe do të zgjatej kaq vite procesi kundër drejtuesve të UÇK-s. Jemi sot përpara një fakti që 4 drejtues, unë do i quaja heronj, pavarësisht se në Kosovë kontributi i tyre pas lufte është parë si kontribut negativ. Mund flasim edhe për këtë, për mënyrën se si popullata në Kosovë po e shpërfill ose po e injoron, po e neglizhon mbrojtjen që i duhet bërë këtyre individëve. Ata po gjykohen për kontributin e tyre gjatë luftës Kosovë. Ndërkohë, njerëzit në Kosovë i shohin me një farë neglizhence dhe urrëtie për shkak të korrupsionit me cilën ata identifikohen pas lufte. Ndërkohë, aktet korruptive mund trajtohen pranë një gjykate në Prishtinë. Tirana dhe Prishtina nuk po i dalin në mbrojtje drejtuesve të UÇK-s. Ne kemi nevojë që të reagojmë fort dhe në mënyrë institucionale kundër kësaj strukture e cila në gjykimin tim ka dalë jashtë binarëve të gjykimit për cilët u krijua në fillim. Tirana diplomatike duhet ta injorojë komplet edhe Prishtinën, nëse Prishtina nuk do të reagojë, siç duket qartë që nuk është se po bën një reagim të madh. Tirana ka mekanizma shumë të fortë. Është në nderin dhe në detyrën tonë si Tiranë zyrtare që ne të përdorim diplomaci kushtëzuese për sa i përket funksionimit edhe mandatit të këtyre prokurorëve dhe të kësaj gjykate. Nuk ndryshohet me deklarata, as me qëndrime zyrtare, dhe nuk ndryshohet as me protesta në Tiranë, në Prishtinë, në Shkup, as me pankarta, as me njoftime për shtyp dhe as me studio televizive ku përflitet dhe diskutohet pa fund, sepse në fundit këto nuk i sheh askush. Flitet me akte. Që do të thotë, nëse Edi Rama ftohet të marrë pjesë në bordin e paqes, në vend që ne dalim me zell kaq të madh diplomatik dhe themi po do marrim pjesë dhe ta shesim pjesëmarrjen e kryeministit shqiptar si fitore personale e Edi Ramës, ne duhet vendosim kushtet e aleatët tonë. Kështu ne mund t'i themi Amerikës, 1, 2, 3, 4, 5 na duhet para se ne të vimë në bordin e paqes. Jam i sigurt amerikanët gjithmonë kanë qenë pranë nesh për çdo kërkesë që ne kemi patur. Dhe jam i sigurt që kjo mund të ishte një nga kërkesat e Tiranës zyrtare pranë Washingtonit, por edhe pranë celive tjera evropiane, me të cilat Edi Rama gëzon një popularitet dhe një marrëdhënie të shkëlqyer, me sa shohim, dhe t'i kërkohet zyrtarisht që kjo strukturë duhet të riparë. Nëse bie dakord në Washington dhe në Bruksel, sepse Brukseli, Bashkimi Evropian e financon këtë strukturë. Bashkimi Evropian ishte ai entitet i cili e mbështeti fort diplomatikisht, bashkë edhe me mbështetjen e Washingtonit në atë kongresin e kësaj gjykate speciale. Nëse këto dy palë bien dakord, ne mund të arrijmë që të
le të themi kushtëzojmë mandatin e gjykatës, t'japim disa ultimatume. Akti tjetër do t'ishte shpallja non grata e të gjithë atyre personazheve që kanë marrë pjesë dhe kanë sankcionuar dhe kanë ndihmuar në ngritjen e kësaj gjykate. Dick Marty nuk është më. Por Thorbjorn Jagland ose duhet gjykuar në Shqipëri, siç ka filluar hetimi dhe gjykimi, po hetimi në Norvegji. Pra ky personazh qesharak, i cili ka qenë kryeministër, ministër i jashtëm i Norvegjisë, i cili është tallur, përqeshur nga vetë politika norvegjeze si një person, si një gafaxhi i paprecedent në politikën norvegjeze. Një personazh i cili ka mbajtur sekretariatin e përgjithshëm të Këshillit të Evropës me 2 mandate dhe i cili është akuzuar si vegël e Rusisë, një person që ka qenë drejtues i Komitetit të Çmimit Nobel, është e tmerrshme, shoku i pedofilit Epstein, i cili i shkruan Epsteinit dhe i thotë isha në Tiranë, ka vajza shumë bukura në Tiranë. Pra, kaq mjafton që individ të tillë dhe kushdo që ka marrë pjesë të sanksionohet, o me hetim nga Tirana, ose me shpallje non grata. Dhe përfitoj nga rasti të bëj thirrje edhe Ministrisë Punëve të Jashtme, një institucion që e respektoj jashtëmasëse, kam qenë një herë e një kohë pjesë e këtij institucioni, të filloj dhe të shohë gjithë mekanizmat e shpalljes non grata të gjithë atyre personazheve që kanë marrë pjesë. Pra sanksionim, siç e bën Amerika, siç e bën vendet evropiane, edhe ne kemi drejtën tonë ta bëjmë. Tirana ka një detyrim për hapësirën varg shqiptare, kemi në kushtetut, e kemi detyrim moral kombëtar. Ne nuk kemi nevojë të presim Prishtinën. Unë e di tani që ka problematika midis marrëdhënies personale mes Edi Ramës dhe Albin Kurti. Kjo duket qartë, por kjo nuk ka pse të mbaj peng miqtë e vjetër të Edi Ramës dhe heronjt e UÇK-s. Ata mund të kenë bërë gabime gjatë luftës në UÇK, po s'kemi nevojë që të gjykohen në Hag dhe të mbahen me vite në shkeli edhe të drejtave të sanksionuar nga Konventa Evropiane e Drejtave të Njerëzit, për sa i përket kushteve dhe trajtimit të parabugimit, trajtimit gjatë gjykimit, ndryshimit të objektit, kjo është një njollë e jashtëzakonshme e errët ndaj historisë së Kosovës, të Shqipërisë dhe kontributit historik të UÇK-s në sigurimin e pavarësisë së Kosovës. Kemi interes vital kombëtar dhe politik për të mos e lejuar këtë gjykatë që të njollos të kaluarën e ndritur të UÇK-s dhe të Kosovës. Unë mendoj që është frikë. Frikë nga guximi që duhet treguar përpara aleatëve tanë perëndimor dhe sidomos në negociata me Washingtonin. Ju e shihni qartë. Edi Rama nuk ka arritur ende të sigurojë një takim me Donald Trumpin. Ktu ka diskutim, unë mund të them 1001 zeza për Edi Ramën dhe çfarë bën Edi Rama brenda territorit të Shqipërisë. Por fundit është kryeministri shqiptar. Kryeministri i Shqipërisë, kushdo qoftë, Edi Rama, Filan Fisteku, duhet me patjetër që të ketë vëmendjen dhe respektin e duhur nga Washingtoni, sepse jemi vendi më pro-amerikan në Ballkan. 2, e turpshme që nuk kemi ende një ambasador amerikan në Tiranë. U bën vite. Kjo tregon edhe për një mungesë vëmendje nga ana e Washingtonit ndaj Tiranës. Ne duhet të kërkojmë më me guxim nga Washingtoni emërimin e një ambasadori në Tiranë, me qëllim që edhe ne të kemi mundësi që të kemi rakordime ditore me qëndrimet amerikane, por edhe me influencën amerikane që na duhet në aferat tona ballkanike. Edi Rama është le themi më i shqetësuar për lakimin e emrit të tij, faktin që ai mori një ftesë në bordin e paqes, sa thua se ka një rëndësi të madhe se Edi Rama do të jetë atje për të ndihmuar Gazën, ndërkohë që ne kemi 100.000 probleme të tjera këtu në Shqipëri, në Kosovë, në Ballkan, se sa për të kërkuar gjëra konkrete nga Washingtoni. Pjesëmarrja jonë, si në bordin e paqes, ashtu edhe në strukturat e Bashkimit Evropian, duhet të fillojë dhe të jetë e kushtëzuar. Ne duhet fillojmë dhe të shpalosim interesat tona kombëtare.
Dhe kjo nuk bëhet vetëm me narrativ. Thash edhe një herë, Ministria e Jashtme i bëi thirrje, përfitoi nga rasti, që të filloj dhe të konsideroj shpalljen non grata të gjithë këtyre individëve që kanë punuar kundër interesave mbarkombëtare shqiptare në Evropë. Ndërkohë duhet ketë një rakordim edhe me Prishtinën, por kjo nuk është e mundur sepse me sa duket marrëdhënia mes Edi Ramës dhe Albin Kurtit nuk është kaq e mirë përtej kamerave dhe përqafimeve të fasadave mediatike që na serviret. E para sepse vetë Thaçi dhe deputetët e asaj kohe e votuan ngritjen e kësaj gjykate. Albini nuk e votoi. Unë nuk po mbroj Albinin, s'kam lidhje fare me Albinin, njifem, por nuk është se jam një simpatizant i madh. Respektoj faktin që ai arrin me guxim të fitojë zgjedhje, maksimalisht. Unë do doja shumë që edhe ne të kishim në Shqipëri një Albin tonen. Me sa duket se prodhojmë dot. Jemi më tepër otoman se vetë turqit asaj kohe, me sa duket. Por nga ana tjetër ka një interes politik të brendshëm. Pse? Shumica e kosovarëve nuk i shohin me shumë dashuri komandantët e UÇK-s që janë në Hag. Pra, kanë harruar që Thaçi ishte një komandant i UÇK-s që e çoi Kosovën drejt pavarësisë. E kanë harruar atë pjesë të Thaçit dhe merren me Thaçin post UÇK. Pra, merren me Thaçin kryeministër. Merren me faktin që këta njerëz kanë qenë në pushtet, kanë marrë pjesë dhe kanë pas kontroll mbi tendera, ka akuza për korrupsion, për vetësinë të shumave marramendase të parave, dhe për shkak të identifikimi, le të themi, kombëtar në kokën e elektoratit kosovar, duke identifikuar këto figura politike me korrupsionin, dhe sigurisht këtu hyn pastaj edhe ai konflikti, kompleksi i inferioritetit alla shqiptar që sa mirë ja bën, sepse ky ka vjedhur, hajde le të shkojë atje në Hag, le të akuzojnë për çfarë duan, por mjafton që të na e heqin neve. Dhe sigurisht kush është në pushtet në Kosovë, jo vetëm Albini, luan me këto dinamika elektorale. Dhe për këtë arsye unë mendoj që Kosova ka qenë e vakët. Por mendoj që ka ardhur koha që këta komandant të dalin nga Haga, të kthehen në Kosovë dhe pastaj nëse ka akuza ndaj individëve të caktuar për akte të caktuara gjatë kohës që ata kanë qenë në vendimarrje politike në institucionet e Kosovës, le të gjykohen në Prishtinë, siç po gjykohen sot nga GKK-ja apo hetojnë nga Spaku, eksponent politik shqiptar. Prandaj mendoj që Albini është një pozitë shumë vështirë, sepse duke bërë një akt më të zellshëm, le të themi duke qenë më katolik se Papa, për një akt që vetë Papa në thonjza Thaçi e votoi, dhe ky nuk e votoi, ndërkohë që nuk ka as mbështetje në popullat dhe në elektorat, nuk ka incentivat e duhura për të reaguar më fort se ç'po reagon. Dhe kjo fatkeqësisht po i lë këta komandant të UÇK-s në Hag. Dhe nuk dihet se sa kohë do të vazhdojë kjo.